Qëndrëma në emision Gjem Shikues të Nderuar, me emisionin ton dhe të juaj, pro vita, të cilin në kësaj radhe për realizojmë në teren, më sakt në Spitalin Klinik të Tetovës, ku erdhëm këtu për të takuar me doktor Valon Hasanin, kardiolog në këtë Spital Klinik, me cilin do flasim për risit në këtë repart, për para se gjithash pse të mos njoftohemi edhe me gjendjen aktuale të banorëve të kësaj ane me smundjet kardiovaskulare. Do të doktor, fillimisht të faleminderit që ndatë ko pranuat jeni pjesë e këti emisioni, nga se edhe vetë ishmi dëshmitar se patët disa intervenime para se të fillojmë të realizojmë këtë emision. Për shumë dhe tje dhe mirëserët në shtëpinë tonë, si se përsh. Ju jeni të mirësarë dhe me thënë qdo herë në repartin për të biologi intervenit të nëzikot. Faleminderit, doktor. Fillimisht të shkojmë me gjendjen momentale. Është rrit apo jo numri i të prekurve nga smundjet kardiovaskulare dhe cilat janë ato intervenime të cilat më së shpeshti po ju bëni i kohëve të fundit? Shifni, për shkak se kjo është bë punë rutine në Spitalin Klinik Tetovë, do me thënë përditshmëri, numri pacientëve të cilat janë të prekur me incidente kardiovaskulare është rritur. Për mbas të regionit, do me thënë të cilën e mbulojnë, gjdo dit, do me thënë, më shumë, kemi pacientë të cilat paraqiten për të kërkuar ndihmë mjekësore në repartin të. Në fillimet, do me thënë, si kur filluam, numri pacientëve, do me thënë, deris në etablimin e repartit, deri në fillimin e hershëm, do me thënë, pacientët deris a e fituam besimin, se si do të funksionoj mjetet, oraret, ekipimi, krejt ato umbulluar në mënyrë perfekte, dhe ta është do më të njëmi të umbulluar 24-7 me intervenime, me tretimin e infarktit, të miokardit, do më të me emergjensat të cilët shfaqen, dhe gjdo dit, fatkeqësisht është, për të thënë se numri pacientët të cilët vinë, trajtohen në qendrën për tonë për kardiologi intervente është më i madhë. Po kjo numri i pacientëve, do me thonë, vitet edhe me numrin e procedurave të ndryshme të cilat ne imbulojmë, do me thonë, jo vetëm procedurat kardiovaskulare, do me thonë, po edhe gjithë procedurat endovaskulare të cilat imbulojmë smundjet karotide, smundjet e periferis, incizimet, do me thonë, preoperative të cilat bëhen pacientët të cilat pregatitem për operacione të cilat kanë me aneurizm të aortës ose operacione periferike, pacientët të cilët janë me në operacione të valvulave, të cilët bëjnë një koronografi elektive. Gjithë to, do me thëmë, qënë deri në një shkallë të rritjes e numrit të pacientët të cilët trajtohen në qendrën tonë. A doktor, ndoshta disa herë keni theksuar edhe ju edhe kolegët e juaj për shkaqet që sjellin deri te këto smundje kardiovaskulare të ndryshme, domethënë se kemi një sëri, ju përmendet apo jo, se nuk është vetëm koronografia ose vënja e stenteve, kështu me radhë, ne kemi edhe smundje të tjera të cilat duhet të diagnostikohen me kohë dhe gjithsesi edhe të trajtohen. Kur jemi te këto çështje, mund të na informoni se vall akoma konsumimi i ushqimit jo cilësor, pirja e duhanit, mos aktiviteti fizik, stresi ndikojnë, apo ndoshta më veç është bë edhe si smundje shekullit, apo si do i kishit quajtur ju, nga se edhe mosha më e re më veç po preket me smundjet kardiovaskular. Është fakt se ato janë faktorët rizikut të cilët ne spako i përmendim, dhe më tanë, si në pjesë përbërse të smundjes. Po puna e mos harim dhe më tanë se ka edhe shkaktar të cilët janë ende akoma më të rrezikshëm në shfaqjen e smundjeve kardiovaskulare, siç është diabeti, do faktori gjenetik të cilët nuk mund të ikin, të cili do të thonë është një ndër shkaqet kryesore, do të thonë që të ketë kujdes pacientët duhet të kenë për mënyrën e jetës si e çojnë dhe punën, do të thonë mënyrës kualitative që vinë deri të parandalimi një shfaqje të smundjes kardiovaskulare. Pacientë të tillë, do me thonë, ka shumë, edhe mënyra e jetës, mënyra e ushqimit, si që përmendë, do me thonë, janë një ndër faktor, do me thonë, jo faktor vetëm kënekte, janë hynë në smundje moderne dhe faktor global, do me thonë, se kjo është problem i globalizum, smundjet kardiovaskulare janë me
në tekshmëri, dhe më thënë, më të madhe në botë, nëmër një akoma, dhe me trajtim janë në nëmër një në botë, dhe më thënë me pacientë të cilët shfaqen, Po se po në abit faktit, dhe në thonë, doktor, se tashmë veç edhe personat që ndoshta kanë me të vërtet një jetë cilësore, nuk pinë duhan, meren me aktivitete fizike, në moshë tre po preken me... Jeta është bërë shumë dinamike, dhe më thonë, edhe ka punë e streseve, punës, punë e arritjes, gjërëve të cilët të ma para kanë qenë tabu tem, tash ne tentojmë gjdo dit të arrim, të kapim gjithë gjërat ajo që në rritjen e stresit, dhe sigurisht manifestohet me shfaqjen e smundjeve. A unë do shfrytëzoj rastin, doktor, derisa të fillojmë flasim për çështjen për cilën më së shumti tani edhe jeni specializuar apo jo për koronografi e kështu me radhë, do doja disa këshilla fillimisht i marr nga ju në aspekt të parandalimit apo jo të këtyre problemeve shëndetësore që mos mbrim pastaj deri tek ju apo për ndërhyrje kirurgjike edhe më të komplikuara. Shpesh dëgjojmë se nëse eventualisht kemi infarkt, kemi këtë simptom, djersitje, dhimbje në gjokë, se kështu me radhë, por kjo më veç është faza mjaft e avancuar apo jo e smundjes. Ju si kardiolog, si do e kishit komentuar çështjen e simptomeve të para, doktor? Si mundim se me të vërtet ndoshta ose është koha për një kontrol tek internisti, sidomos tek mosha mesatare, moshë e cila nguron, nuk pranon se ndoshta eventualisht mund të ketë ndonjë problem të këtij, dhe sikur janë shkalon këto kontrolla, qoftë matjen e yndyrës, qoftë një eho të thjeshtë të zemrës? Do të fillojmë prej punës të shfaqjes së smundjeve kardiovaskulare, mm-hmm. Më thonë se në një pyetje kishit disa në pyetje, të cilat duhet të japim rëndësi, si cila është e rëndësishme për kohën e vetë. Dhe më e rëndësishmja për gjithave është shfaqje e smundjes kardiovaskulare dhe momenti i shfaqjes, dhe më thonë, time is gold. Koha është arta. Porta, koha, minutat janë të arta në shfaqjen, manifestimin dhe trajtimin e smundjeve kardiovaskulare. Te një pacient i cili ka incident kardiovaskular, dhe më thonë i cili më paraqitet me infarkt të miokardit, është orë e pare, dytë, e treta janë orë të cilët janë shumë të rëndësishme deri mosardhje e nekrozës së muskulit të zemrës. Ne si protokoll pune, dhe më thonë si protokoll pune, kemi pru këtu që në prej paraqitjes së pacientit dhe në spital me EKG, me stemi ose non stemi, me dhimbje, me infarkt të akut miokard, dhe me thonë, trajtimi e atyre pacientëve door të balun, e kemi kohën e ardhë, dhe me thonë, deri të arritja e perfuzionit në arteriet koronare, tjetë më e vogël se 30 minuta. Qka është benefiti i kësaj? Mm-hmm. Dhe me thonë, benefiti i kësaj është se pastaj ato pacient, të janë, dhe me thonë, nëse kapet në këtë kohë, dhe me thonë, mundësia për invaliditet, do me thonë për një dëmtim të muskulit të zemrës, është shumë e vogël. Do me thonë, ato pacient i shohëm ne, kur vinë me smundje kardiovaskulare, dhe ato pacient, do me thonë, pastaj ditën e ditë veç, mendojnë se janë të shëruar edhe kërkojnë që të dalin në shtëpi. Pacientet të cilët, do me thonë, kozgjatja e tyre është e prolonguar, do me thonë, kozgjatja e cila ka kaluar 4 orët e para, dhe trajtimi bëhet mbas asaj, dhe më thamë, ato janë hynë grup të pacientëve të cilët pak janë më të jo përgjeqë për vetën e vetë e lanë, dhe më thamë, hajtë se do të kaloj në kështë asgjë. Atëhere, ato pacientë, dhe më thamë, kemi në avancim të smundjes kardiovaskulare, dhe ato pacientë, dhe më thamë, i hasim në çdo ditë në spital, për shkak se fillojnë të kenë probleme, dhe më thamë, ansore, probleme të cilët, komplikacionet të cilët i shkojnë me smundjen kardiovaskulare, dhe më thamë, ato komplikacionet vinë deri te një lëshim i letë, i mesëm ose i rëndë i muskullit të zemrës, të cilët paraqiten, do me thonë, me simptome, me dispneje, me riongopje, po oksigjen, janë pacientë të cilët hinë në ajmuri i zemrës është i dëmtuar, edhe mënyra e jetës, do me thonë, ndronë shumë të ato pacientë. Ato trajtimi i atyre, do me thonë, edhe kosto e trajtimi të atyre pacientëve është shumë e lartë, për shkak se kujdesin dhe atyre është shumë i madhë. Kemi grup të pacientëve të cilët Këto ishin për emergjenca. Kemi grup të pacientëve të cilët janë me smundje, do më thënë me dhimbje anginoze, edhe në mpyqe për kur dhe kur paraqiten në spital. Do më thënë, jo gjdo dhimbje anginoze është problem me kardiovaskular, po jo gjdo herë duhet me pas një kujdes gjdo dhimbje të anginoze
të paraqiten së paku të bëhen ekzaminime që mos lidhen me një incident kardiovaskular. Ne kemi atë para operativën tonë, domethënë me punët të cilët ekzaminimet të cilët i bëjmë tek pacientët, të cilët vinë në trajtim në sallë angiografike tek ne. Domethënë një EKG, një ehokardiografi dhe një stres test, domethënë stres testi i fortit, të cilët japën një vlerë për 20-30% të pacientëve të cilët shfaqin simptome se diçka ndodhen me hemodinamikën e tyre. Domethënë, po jo gjithmonë, domethënë një EHO ose një stres test i cili del negativ në sallë është raporti i pastër. Këtu deshta ndërhyjnë nga se besoni doktor, do me thonë ju e dini se shpesh mund gjindem në mesin e pacientve, në mesin e mjekve, qytetarve të rëndomt dhe mund t'i dëgjoj, do me thonë, komendet e tyre, informacionet, problemet e tyre. Besoni doktor se shpesh kam dëgjuar se thonë e kalova stres testin, gjitha këto, gjithë shka ishte në regull, përfundova në koronografi dhe me stentime, apo me bypass. Si ndodhë kjo dhe pse po ndodhë kjo, doktor? Është e vërtet, ne kemi pas raste, do me thonë, që ditën kemi bërë mendje stres test, i cili është një ndër indikacionet për koronografi, ka dalë stres testi pastër, edhe në mbrëmje pacienti aparatit, do me thonë, me infarkt të miokardit, se nuk ka dhënë ndryshime. Ato janë pikë sparhin grupën e pacientëve të cilët kanë diabet, do me thonë, diabeti bën një deformim të endotelit të enve të gjakut dhe mbaresat nervore nuk reagojnë, do me thonë, kur kemi mos ngopje me ushqim, dhe grupën tjetër të pacientëve janë pacientët të cilët në moment, në efort, nuk tregon dhimbje anginoze. Po, prandaj edhe duhet në protokollet e punës, do me thonë, çdo dhimbje anginoze është mirë që të bëhet koronografi edhe në çdo vend, do me thonë, botnor, si dhe kene, e kemi fut si punë rutine, edhe për shkak të rrezikit, do me thonë, minimal, i cili është gjatë intervenimeve, do me thonë, se për shkak të implantimit të trupit të hujë, por si diagnostifikim edhe trajtim 100% i sigur, tek pacientët edhe tek ne si mjek, do me thonë, është koronografia, dhe eliminimi, do me thonë, i smundjes koronare aska, është si gold standard në krejtë të botën. Doktor, kur jemi te koronografia, shpesher dëgjojmë edhe shumë persona, edhe mjekët ankohen, se kërkojnë pacientët t'i bëhet koronografi, duke mos e ditur, do me thonë, se edhe koronografia i ka efektet apo jo negative, po disi janë më të sigurt se, thonë, i kalova gjitha analizat dhe prap nuk po ndije mirë, mendoj se kam probleme me zemrën, edhe tani ndodhë që me të vërtet, pasi t'i bëhet koronografia, e shofin se, do me thënë, ka, ose s'ka, apo zakonisht po del se... Ka ato që ka, do me thënë, edhe thjesht koronografia, mund në sharoni, është vetëm metod, e cila është e domosdoshme të futet edhe përmes së cilës futet stenti, apo ndoshta mund bëhet vetëm hapja e kanaleve, si funksionan e gjithë kjo? Realiteti është se koronografia pikë spari është metod diagnostifikuese edhe metod shëruese. Spari, në çdo pacient bëjmë incizimin, do me thonë. Edhe pse në njëtën procedurë, në njëtën akt, me të njëtët, vetëm që bëjmë ndrimin e katetrave të cilët janë për diagnostifik dhe katetra për punë. Do me thonë, njërët, nëse edhe madhësia e atyre katetrave është e njëtë. Dhe me thonë, nëse është 5 French për diagnostifikim, 5 French kemi katetrat të cilët janë për punë. Dhe me thonë, në rrasë se pacienti del pastër, edhe me dhimbje anginoze, atëherë e thujmë se është me raport angiografik të pastër, po këtë disa ka një grup të pacientve të cilët eliminohet e efekti, dhe me thonë, psikik se a ka, diçka nuk ka, edhe u rahatohet shpirti. Ke pacientet të cilët me të vërtet kanë problem, edhe analizat të tjera të cilët janë do me thënë janë negative për në koronografi del për punë, do me thënë është se përgjindja pak pare që va përmenda e diagnostifikimit të smundjeve koronare, do me thënë me krejt të testet tjera arin dhe në tëri 40%, ndërsa prap 60% e finalizimit të diagnostifikimit sa a ka ose nuk ka, do me thënë 100% kemi të sigur të shkoronografi. Zakonisht koronografia përfundon me stente, apo nëse nuk gaboj, kemi raste kur provoni të bëni një koronografi dhe ndërpreni aty procedurën nga se është situata më serioze dhe pasaj, nëse nuk gaboj
ju lutem, mund të korrigjoni apo nuk jam mjeke, vazhdoni me bypass, ku është dallimi? Shifni, edhe apo i bëni ju tani këtu, apo jo, vetëm koronografi në bëni? Ne jemi, dhe me thonë, dy njësi komplet të ndryshme, ato jo meren me kardiohirurgia edhe kardiologia intervente. Në trend botënor, do me thonë, në të armen është që tjetë një specializim që të që të dyat në tras nevoja aty për aty të mos transportohet, apo jo, pacienti. Edhepse, do me thonë, edhepse, në punët të cilët diagnostifikimi i pacientëve punojmë me protokolle, do me thonë, çdo pacient i cili ka smundje koronare shumë vazale dhe ka diabet, me automatizëm dërgohet në bypass, për shkak se diabeti edhe në gjatë stentimit, do me thonë, kemi rrezikin për tromboza të tromboza domethënë për zërin e stenteve edhe ato janë pacientë të cilët trup aty domethënë se ka në tre arteri koronare vendohen domethënë i eliminojmë domethënë rrezikun e aty pacient për të ketë incident kardiovaskular të ardhshëm prandaj edhe dërgohen në operacion. Pacientët të cilët nuk kanë diabet, do me thonë, edhe duhet që të bëhen tretimi, edhe nga ana insistimi, do me thonë, se është për bypass, ka grup të pacientët të cilët insistojnë që mos bëhen bypass, atyre u bëjmë intervenime me stent. Dhe ka pacientë, do me thonë, të cilët janë me smundje valvulave, të cilët dërgohen në bypass, do me thonë, po komunikimi i jonë me qendrat kardiohirurgjike këtu në Maqedoni, do me thonë, është shumë korrekt edhe shumë nivel, ka fillu prej kur ishte profesor Omeri këtu, vazhdojnë edhe mëtej, dhe me thënë, por është ajo e regullume, dhe me thënë... është me si pas regullorës me fondin, po, ku që ishë po. Aty nuk kemi e shumë ndikim. Po, doktor, keni intervenuar një sërë pacientesh, nuk dima deri sa kam rri numri nga se me gjithat është një rrisi apo jo në spitalin klinik të Tetovës, tash 2 vite apo sa? Jo, më shumë. A më shumë i paska, ka lën koha shpejt, e di se keni definitivisht tani anët planorët anës pologut vinë këtu, apo vazhdojnë në Shkup për stentim? Duhet të kap psikleti parë se dhe banorët e Shkupit vinë këtu. Qa ka, po, kemi shumë pacient, dhe me thonë, jo vetëm prej anës pologut, të cilat dhe më bullojnë. Kemi pacientë shumë edhe prej Shkupi, edhe prej Kumanove, edhe prej Makedonski Brodi, edhe prej Kërçove, edhe prej Struge, edhe prej Ohri, prej Dibre. Gjdo dit, dhe me thonë, neve në arritet përgjithsia folët për numri, unë e mund të japë numër, dhe me thonë të dy vjetët e fundit, e përmendët dy vjetët e fundit, se që nga pak ka 4-5 vjetë që funksionon, dhe thonë dy vjetët e fundit, vjetë ishim me numër 1300 intervenime, dhe me thonë, vjetë si mjetë, dhe me thonë, kemi atë target dhe më thënë pas kësaj volumit të punës që shkonë se shkonë se është në rritje dhe më thënë të mrije dhe 1500 edhe është vjetë dhe më thënë për 10 mujë kemi në rritë këto në gjithë qendrat për kardiologi intervente dhe më thënë 1/3 e pacientve dalen për punë 2/3 dalen vetëm diagnostifikim se nuk jo gjithë pacient tretohet me stent këtu këne vjetë dhe më thënë statistikat e vjeqme përshak seleksionimit të mirëfill dhe më thënë që kemi tentu ta bëjmë 46% të pacientëve, dhe më thonë, kanë gjenë të trajtuar me stent, 64% pas stent, dhe më thonë, ato e të gjenë. Qëfar moshës po janë, doktor? Mosha, nëse ma pare ishte më vjetër, dhe më thonë, tash grupë moshat më treja paraqiten më shumë për trajtim, po edhe kujdesi, dhe më thonë, arrita jo ndërgjegja, vetëdija ndaj organizmit dhe vinë edhe interesohen, dhe më thonë, kemi pacient të grupë moshave shumë të reja, po pap ngellën ajo barjera e dekatës, dhe më thonë, dekatës 5 dhe 6, të cilët vinë për trajtim më të shpesht. Doktor, gjatë vendosjes së stentit ose realizimit të koronografisë, ndoshta është shumë rëndësisht për familjarët sidomos, nga se pacienti është apo jo pa vedi edhe nuk mund të dinë se çfarë po ndodh, çfarë krejt mund të shkon keq? Shifni, a do të gjithë do koronografi i mbaron me sukses? Unë pak së para përmenda se në gjithë do pacienti cili hin të trajtohet në salë, do me thonë, a i nënshkruun se mund ndodhë diçka në salë. Do me thonë, për rrezikjet e salës, në atim, gjatë implantimit të trupit të hujt mund të ketë trombos, mos pranim të organizmit, por
Këto edhe në qendrat më me renomë botnore janë 3-5%. Fatmirësisht, domethënë, këtu kanë këto, domethënë, vjet kemi pas 0% komplikime. Ketlep, domethënë, pas ketlep, pacientët të cilët kanë dalë prej sale, domethënë, është një përqindje prej 1% të pacientëve të cilët në muajin e parë, domethënë, kanë pas komplikacione ansore. Domethënë, për shkak se jo çdo herë me ato kombinimi i smundjeve kardiovaskulare jep edhe ndryshime edhe kardiovaskulare, por shumica e pacientëve domethënë kanë një rrezik për stroke, domethënë për incident edhe hemoragjik në kokë, edhe ka pas domethënë 1% të pacientëve të cilët domethënë janë raste në gishta, por është e pamundur domethënë të mbrohen gjithmonë. Ato janë pacientë që kanë qenë në fazë terminale dhe pacientë me shumë smundje bazale. Si mjetë, do me thonë, këtë vit të cilën e afgjojmë, deri tash, do me thonë, kemi mëri me intervenime, ku në përgjithsi numrin 3500 intervenime, do me thonë, qendër të cilën e jemi të i bo. Nuk kemi pas, do me thonë, ndë një incident prapë vazhdojmë, po mos folim, si thujnë ato në dorëne, të tentojmë, do me thonë, me përgjithsi më të madhe dhe më korekte të kujdesemi për pacientët. Ajo është obligimi jonë. Po punën teknike nga ana jonë, ne për çdo pacient e bëjmë si me tjenë prindi jonë në tavolinë. Rigull, tani sa protokollet të thatë se i zbatoni edhe punoni si pas protokolleve, po është një risit tjetër për cilën më treguat diçka, por se ka pa mirë. Çka ishte ajo që e konsideroni si risi në këtë repart? E arritur, të me thonë, e arritur e re për që tregon nivelin e qendrës në Coaza botnore, janë nisja me hulumtime shkencore, dhe me thonë ne veç kemi fillu me hulumtime shkencore, edhe ato falë profesorit KDF cili në ka ofru, në ka etablu edhe në ka me punën tonë, dhe me thonë, me kujdesin ati se si punojmë, edhe kemi fillu në hulumtime shkencore cili bëhet tash momentalisht në gjithë botën prej Hampshire University. Qëri është të qërimi këtë hulumtimi dhe që ka pritet nga këtë hulumtim? Në rast se më para, do me thonë, kemi komparimin e dy barnave të cilët të reagojnë në plakën e rupturuar. Do me thonë, kur e dimë që çdo infarkt i miokardit ndodhë për shkak të rupturës e plakës, të pacientët të cilët janë me rupturë të plakës, do me thonë, të pacientët të cilët që manifestohen me infarkt të miokardit, kemi një sër të analizave të cilët i bëjmë, të cilët të regojnë se ka inflamacion mrenda në enën e gjakut. Ne japëm barna, do me thonë barna, japëm të cilët ndikojnë anti-inflamator. Anti-inflamator gjatë infarktit të miokardit. Do me thonë benefit ato pacientë të shifën në protokolle punë të futet ato barna, ati japëm si rutinë, a mos japëm në të ardhme si rutinë. Është hulumtimi cili dhe bëhet 3 vite të ardhme, dhe edhe të dalën protokollet e punës për krejtë botën. Kjo është ndrimi, do me thonë, i guidelinesave të cilët kemi arritë, do me thonë, edhe qendëm të etablim të putin. Kjo është arritur momentalisht, do me thonë, arritur shumë e madhe për botën akademike e cilë e putok. Po, regull, doktor, shkojmë me qështjen ose me ustimin e juaj në Paris, atje do mbani ligjerat, ose do jeni pjesëmarrës në panel, do jeni panelist me një temë të caktuar. Ndoshta kështë të qene rrugës që kur të këthejnë i brej atje, t'ju marim në provit, apo ja që gjithë shka shkone dhe ne, të ne jemi termin, apo jo me organizim të punës, me plan, në koncept e kështu me rallë, qëfar do thot, qëfar time do, me qëka do prezentohesh atje? Në Parizi është, do me thonë, bëhet PCR, është kongresin e imat, cili matë për kardiologjin intervent. Në atje për s'par herë, do me thonë, kam temë të cilën me punimit të, do me thonë, prezentim më rasti edhe panelist. Kjo, do me thonë, më është pak edhe shtonë edhe ato obligimin tonë profesional të cilën e kemi për etablim edhe prezentimin e punës tonë përdiqme të cilën e bëjmë të. Edhe në qfarë Coaza, tregullta edhe profesionale duhet të vazhdojmë, do me thonë, atë punë që va flasë të në kohë në në artire edhe stafit edhe këtyre trive të cilët trajnohen këtu, se ne duhet të jemi të pregatitur për sfidat sot për 10 vite të ardhme ku e shohëm këtë tjendër. Do me thonë, duhet të jemi brend jo vetëm për tetovën edhe pologën,
po duhet ta shohim qendrën si qendër relevante, të cilën do të merren numra, do të bëhen volumtime shkencore, të cilën pacientët do të vinë të trajtohen në mënyrë profesionale, edhe çdo kush do të thonë dalë i kënaqur. Nga se motis kom qenë këto doktor, dikur e di se punojshte në kompletimin e ekipit për të funksionuar ky repart ku bën edhe koronografit edhe këto intervenime më invazive, do thoja. Si që ndronë puna tani nga se nuk di 24, po thoni 7, do thot kjo që gjatë gjithë kohës keni personat të cilët janë specialist dhe vendosin stende, bëjnë koronografi, apo si që ndronë? Dhe me thonë, qdo qendër për kardiologi, intervente në gjithë botën punon me thirrje. Mm-hmm. Kur manifestohet infarkti miokardit, do të thonë ne kemi orar punë ditës, të cilët kemi raste elektive si sot që kemi. Ose të planifikuara, do të thonë, të organizuara, të caktuara. Kemi raste të cilët janë me emergjencë. Rastet me emergjencë pastaj mbulohen 24/7. Do të thonë çdo rast me emergjencë akoma vazhdon, do të thonë trendi, unë vi çdo rast për emergjencë dhe ekipimi, do të thonë i stafit të ri, të cilët janë në rrugë të mirë, domethënë janë 80%, u ngel edhe pak kohë të ngel që të mbecohen edhe të fillojnë edhe ato vetë të punojnë. Domethënë tash punojnë në mbikëqyrjen time, për shumë shkurt kohë do të punojnë edhe vetë. Po kur shihni kur ka person pacient i cili është me incident kardiovaskular, ju e dini edhe vetë se nëse une bara dhe përgjegjësia më zhdhën, do me thonë, edhe pacientët janë kërkojnë që spaku të jenë të, momentalisht. Po këtë trend duhet, do me thonë, që ndrojë, bëhen edhe 5-6 tjetë, të cilët repartë. A ka interes dhe a shpresoni se do bëhet shumë shpet? Po, të interes ka, të... une besoj në ekipin time dhe besoj që ato do të bëhen shumë shpet edhe mendoj që duhet bëhen më të mirë sonë. Doktor, ju lutem disa këshilla, disa mesazhe që mendoni se duhet i dinë pacientët tani, sidomos tani kur e jeni edhe ju vetë dëshmitar, se gjatë gjithë kohës po ndryshon edhe koha ose moti, jemi po thuaj se në verë, nga ana tjetër kemi temperatura që po lohatin, kemi shira e kështu me radhë, sa kjo po ndikon tek personat e smurë? Trimi i kohës, dhe me thonë, edhe i shtypjeve atmosferike. Pas taj vjen me njerë fidhimi verës, temperaturat e larta. Ndikon, dhe me thonë, në smundjet kardiovaskulare. Si të veproj? To muj, dhe me thonë, ku bëhen të ndrime, të shifni, të ciklone, që kemi, dhe me thonë, manifestim të smundjeve kardiovaskulare më të madhe, dhe me thonë, të e muj më të frekventus. Po, vin edhe kohën, dhe me thonë, vin e vera, vin temperaturat më nxehta, këshillat janë të konsumimi i ushqimit më të lehtë, pemve, perime më freskët, aktivitet sportiv, dhe me thonë, hecje, çdo ditë me dalje në ajer të pastër, se shifet se edhe me to indeksi ndoçmërisë në për qytetet tona, fatkecisht është një mahë, edhe ajo është një faktori që në indikon në manifestimin edhe smundjeve kardiovaskulare, po edhe smundjeve tjera të cilët jemi në rritje edhe të ative smundjeve, dhe me thonë, smundjeve kancerogjene. Shpresoj se rinia do të marrë këshilla që unë vet shkoj për motivim, do të thonë ndonjëherë të më shohin edhe ato se në palestër. Çfarë po merresh me aktivitete sportive po? Besoni që çdo ditë ndaj një orë gjysmë të shkoj ushtroj për veten time, po edhe të më shohin rinia se duhet. Vim, do të thonë unë si një mjek shkoj ta thejat se do me mos shkuarjen e personave të cilët janë publik në për vendet ku trim gjithë, do me thonë si shembol, tjeni si shembol apo jo për të mirë, për rinin, do me thonë që të marën tjenë sa më aktiv me edhe të bërë, do me thonë edhe prevenimi i ruajtjes nga një incident i ardhshëm, jo vetëm kardiovaskular, po edhe shëndetësor. Krejt për fond, doktor, si të veprojmë eventualisht nëse shofim se ose na mërmenja si dikush po pëson sol ose infarkt? Si të veprojmë? Përveç se të trasim e ndihmën e shpejt, po ja, që si dhije në një familjar andej këndej, si të veprojmë? Ose si ta dim se kemi të bëjmë me... Është, do me thonë, shumë e rëndësi koha për arritjes në spital. Nëse është në vedije, nëse nuk është vedije, do me thonë, i dim ato ndënjën e ndimës parë, masajën, në oksigenin, do me thonë, në barët, se infarktet të cilët janë infarkte inferiore, do me thonë, dhe një shkën me fibrilacion, atëre
din që puna e zemrës, do të thonë të dalë komplet prej ritmit, ato pacient duhet që të konvertohen me ritëm, edhe prandaj shumë herë thujnë duhet të bish, do të thonë, ati pacientit me që të rikthehet, duhet do një rame e fort që të kthehet në ritëm. Po masazh, do të thonë, e zemrës në momentin e parë, në rast se është pa vetëdije, në rast se është me vetëdije, do të thonë, është minutat edhe koha sa më parë mri në njësinë e pare koronare për trajtim të më të qysh. Doktor, përveç porosinë adresë të shikuesve, sa do pak e dhatë po, a keni në një porosi tek mjekët tam dhe tek internistët, nga se gjithçka fillon prej aty, diagnostikimi duhet të filloj atje, mjeku am, internisti duhet, sa do ku do të ketë parasysh, sa të ketë një pashqyrë se eventualisht një person mund të jetë pacient potencial me smundje kardiovaskular. Do të thonë, edhe pse kemi bashkëpunim të mirë me mjekët tonë të cilët na dërgojnë pacientët të cilët manifestohen me smundje, nuk duhet ardhja e çdo ditë me ndonjë pacienti në spital nuk duhet të anashkalohet se nuk ka asgjë. Askush nuk vjen në spital. Për çfarë nuk vjen ti doktor në spital? Do të thonë, duhet një herë trajtimi i atij pacientit deri në fund që ne ta diagnostifikojmë se me vërtet ai nuk ka asgjë. Do të thonë, ngritja e vetëdijes edhe të mjekët e përgjithshëm, edhe të kolegët të cilët ne jemi këtu, edhe trajtimi do të thonë i pacientëve, edhe mos shëtitja e pacientëve do të thonë derë për punë të cilët janë të etabluara dhe për punë të cilët bëhen si rutinë çdo ditë këtu. Ulja e harxhimeve të cilët pacientët mund të pushtojnë për të njëjtën punë, pacientët do të thonë prej tetove të shkojnë në Shkup, për shkak se edhe ato kanë një frekvencë të madhe të pacientëve, do të thonë ato punë të cilët bëhen këtu, bëhen me përgjithshmëri dhe me ndërgjegje të madhe, ato pacientë do të thonë ta dinë se këto procedura, të cilët janë procedura edhe me tronta, edhe procedura të cilët bëhen për mirën e ative, se bëhen 24/7 këtu, edhe të jenë të rahatshëm, do të thonë, në trajtimin e tyre. Po, doktor, faleminderit që ndatë kohë. Faleminderit. Që mundësuat realizimin e këtij emisioni, unë uroj suksese dhe shpresoj se sërish kur do kemi nevojë për këshillat e juaja, do e pranoni ofertën tonë. Ideja e mirë. Faleminderit. Ja, pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision. Shpresoj se do i zbatoni të gjitha këshillat dhe rekomandimet e kardiologut doktor Valon Asani. Ne këtu po ju lëm me shpresë se do na ndiqni sërish të hënën e ardhshme.